Afërdita është duke na prit në linjë, pasi që do të ketë një diskutim shumë të veçantë me përfaqësuesin e konfit, e koalicionit të organizatave jo qeveritare për të drejtat e fëmijëve, ku do të flasin për një aktivitet që do të mbahet sot në Prishtinë bashkë me mediat, ku do të flasin për raportimin e mediave dhe qasjen e tyre ndaj fëmijëve. Nëse kemi afërditën gati, ja kalojmë fjalën më një herë për shkak që të mos i marrim shumë kohë. Po, unë jam këtu pra në unë jam këtu pra bashkë me një nga përfaqësuesit e KONF, ku do të flasim për raportimin e drejtë duke bazuar në standarde dhe duke mbrojtur interesin më të lartë të fëmijëve, mirë po edhe për punën e rëndë ku përfshihen fëmijët. Pra këtu me mua është njëra, siç e thash, njëra nga përfaqësuesit e KONF dhe ajo është Përshëndetje, quhem Klevis Vaqari, jam menaxher e programit në KOMF. Dhe Klevis, bashkë me shumë gazetarë dhe profesionistë fushave ku ka të bëjnë edhe për gazetari, edhe për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve, sot do të bëhen bashkë për të diskutuar për raportimet mbi mënyrën e drejtë të raportimeve mbi fëmijët. Është kështu apo jo? Po, është e vërtet, ne si koalicion në vazhdën e bashkëpunimit vazhdueshëm, shumë konstruktiv, edhe po ashtu të partneritetit vazhdueshëm që e kemi prej vitesh tashmë me mediat, nisur nga nevoja për të vetëdijsuar më tepër, po edhe për të ndarë më shumë informacion rreth respektimit, po them, të etikës në raportim tek fëmijët, duke marrë parasysh atë që tha dhe ju, interesin më të mirë të fëmijës gjatë raportimit për ta nga ana e mediave, në bashkëpunim me organizatën antare të KOMF Ter dhe Zom, sot po mbajmë këtë punë të ri ku janë thirrur gazetarët me djumeve të ndryshme këtu në Kosovë, ku do të ndajmë bashkarisht përvoja, eksperienca dhe po ashtu shpresojmë që kjo punë të ri, kjo ditë e sotme do të shërbej edhe si një hap i parë drejt iniciativave të tjera të ngjashme që do të rrisin atë që thash në fillim, nivelin e informacionit, se si bëhet raportimi duke respektuar parimet etike në rastet kur kemi raportim mediatik për fëmijët. Dhe iniciativa të tilla gjatë gjithë vitit organizon KOMF, e në veçantë në muajin qershor kur është muaji i fëmijëve. Kështu do të keni edhe një takim nesër apo jo? Ku do të shënohet një ditë që gjithashtu është e veçantë për fëmijët? Po, është e vërtet, nesër është 12 qershori, dita ndërkombëtare kundër punës së fëmijëve. Është një ndër ato grupe të cënuara për të cilët neve punojmë me fokus të veçantë si koalicion, për shkak se konsiderojmë edhe mbas vlerësimeve dhe analizave të dala nga KOMF, konsiderojmë që është një grup i cënueshëm i cili është lënë më njanë në kuptim të themelimit të shërbimeve në dispozicion, po ashtu edhe të kapaciteteve në dispozicion për të parandaluar dhe eliminuar punën e fëmijëve, sigurisht edhe punën kushtet rrezikshme, punën e rëndë të fëmijëve. Dhe është qetësuese? Është numër i madh që përfshihen në punë të ndryshme, në veçantë në punë të rënda fëmijët? Në fakt, ne referohemi gjithmonë statistikave zyrtare që janë në nivel nacional, të dalë nga Agjencia e Statistikave të Kosovës, ku në publikimin e fundit në vitin 2020, në nëntor të vitit 2020, si pas kësaj agjensie rezulton se 5% e fëmijëve janë të përfshirë në punë dhe 6% punojnë në kushtet rrezikshme. Ne vlerësojmë që kjo shifër, kjo statistik është e lartë, edhe është një tregus, vazhdon të jetë një tregus që vendi ende nuk ka ndërmarrë vendimarrësit, politikëbërësit, profesionistët, ende nuk ka ndërmarrë ato iniciativat, nismat e nevojshme për të bërë tërheqjen e fëmijëve nga këto format punës, cilat janë shumë të dëmshme, pasi në radhë parë dëmtojnë zhvillimin fizik të fëmijës, zhvillimin psikologjik të fëmijës, cënojnë mbarvajtjen në shkollë, rrezikojnë në shumë raste braktisjen e shkollës dhe të mos kalojnë pastaj në punën e rëndë, si për shembull puna në rrugë, e cila është një ndër format më të vrazhda të punës së fëmijëve dhe të tilla të ngjashme e vën fëmijën edhe përballë rrezikut të jetës. Dhe nga vrojtimi i juaj, cila grup mosh është më atakuar
duke u përfshirë në punë të rënda, në punë të rrezikshme, që ndal zhvillimin e tij, edhe emocional, edhe fizik, komplet pra, duke ja humbur base fëmirin e tij. Në fakt ne si KOMF të gjitha analizat edhe kur referohemi edhe me statistika i përfshim të gjithë fëmijët deri në moshën 18 vjeçare, ashtu sikurse është edhe me legjislacion në fuqi, ku fëmija është secili individ deri në moshën 18 vjeçare. Edhe ligji i Kosovës e ndalon punën e fëmijëve deri në moshën 18 vjeç, por jashtëmisht prej moshës 15 disa punë që konsiderohen shumë të lehta dhe absolutisht nuk ndikojnë në zhvillimin e tij dhe në gjitha aspektet e tjera që përfshin rritjen, edukimin, zhvillimin e fëmijës. Mirë po, nuk kemi statistika të ndara me moshë, siç e përmendë, referohemi gjithmonë Agjencisë Statistikave dhe sigurisht kur flasim për fëmijë i përfshim të gjithë fëmijët deri në moshën 18. Thot pra që institucionet shtetërore duhet të bëjnë më shumë për të mos thënë kritika. Cilat janë sugjerimet e organizatave që janë bërë bashkë në një emër KOMF e që mbrojnë të drejtat e fëmijëve? Siç e përmenda, ne prej kohësh e kemi fokus të punës sonë si koalicion dhe organizatat që ofrojnë shërbime direkt dhe që punojnë në teren, këtë grup të fëmijëve, cilin e konsiderojmë si ndërgrupet më të cënuara, fëmijët e përfshirë në punë dhe në punë të rrezikshme, në kushtet rrezikshme të punës. Neve kemi evidentuar mungesën e kapaciteteve, mungesën e shërbimeve në dispozicion, kështu që normalisht edhe rekomandimet do të përkojnë me atë analizë që është bërë dal nga tereni, ka nevojë për themelim të shërbimeve të reja, kemi mungesë të shërbimeve në dispozicion, kemi mungesë të kapaciteteve njerëzore dhe kjo është në korelacion edhe me mungesën e alokimit të fondeve. Duhet një buxhet të ndahet, të dedikohet, që të ketë më shumë kapacitete njerëzore në dispozicion, në mënyrë që edhe profesionistët e mandatuar për këtë çështje të jenë më pranë situatave të tilla, të bëjnë më shumë identifikim të rasteve dhe të kenë mundësi ku të referojnë këto fëmijë për të marrë shërbimet e nevojshme për të bërë largimin e tyre nga këto format punës. Dhe diçka që ne për te gjithë këtyre kemi vënë po ashtu fokusin është edhe vendisimi dhe raportimi i rasteve dhe këtë e kemi apeluar edhe karshi mbar popullatës. Do të thotë edhe fëmijët që janë në djeni, që kanë shok, shoqe, bashkëmoshatar të tyre, është e rëndësishme të vendisohen që të raportojnë raste të tilla, kur dinë se ka fëmijë që janë të përfshirë në punë të rënda. Po ashtu familjet, komuniteti i gjerë, shpeshherë mendojmë që fëmija po ndihmon familjen, por në fakt ndoshta pa dashur, pa qëllim, ai është i përfshirë në një punë që është e rrezikshme për moshën, për zhvillimin e tij. Për fat keq kemi qenë dhe dëshmitar të rasteve kur disa fëmijë duke ngar traktorin nëpër fushë, nëpër ara, kanë përfunduar dhe me fatalitet. Kështu që është shumë e rëndësishme që të bëjmë atë ndarjen ku deri ku shkon ndihma që fëmija vërtet i jep familjes, por e cila njëkohësisht e ndihmon dhe vetë fëmijën të marrë përgjegjësi, të rritet, zhvillohet dhe ku fillon, ku kjo përfundon dhe fillon pastaj puna në kushtet rrezikshme, e cila me të vërtet mund të përfundojë sikurse përmenda edhe me fatalitet. Dhe sigurisht sot keni bërë bashkë profesionistët e fushës ku dinë dhe mbrojnë të drejtat e fëmijëve, si dhe gazetarët, sepse mbase do të ishte një ndihmë e madhe nëse mediat në Kosovë do të nxjerrin në fokus gjithë këto ngjarje, gjithë këto preokupime që i përmendet deri tash e që cënojnë zhvillimin e drejtë të duhur të fëmijëve. Prandaj na keni bërë bashkë. Është shumë e vërtet. Neve unë e përmenda në fillim të kësa interviste që me mediat, neve si KOMF prej fillimit të eksistencës sonë, kemi investuar për të ndërtuar një raport bashkëpunimi dhe partneriteti, pasi e konsiderojmë rolin e mediave si shumë themelor në ngritje të çështjeve që kanë nevoj të hidhen, po them ashtu, po shprehem në tryezën në agendën e vendimarrësve. Do me thënë, shumë rëndësishme që edhe media me mundësit e veta të vëri fokusin, të kthej vëmendjen edhe drejt rasteve të tilla, në mënyrë që bashkarisht edhe ne si organizata që punojmë për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve të cënueshëm,
bashkë me mediat edhe gjithë profesionistët partnerët e tjerë, të ngrem çështje që janë shumë të rëndësishme për t'i hedhur ato në tryezat e diskutimit të vendimarrësve dhe politikë bërësve. Dhe në këto tryezë që po shifet prapa nesh e që pas pak do të filloj në këtë punëtori, do të ketë përfaqësues të institucioneve apo jo? Në fakt, kjo është një shkëmbim vetëm me partnerët që i kemi nga mediat. Me gjitha të, neve në rastet të tjera caktuara kemi patur përfshirje edhe të profesionistëve, po ashtu edhe të partnerve nga mediat të ndryshme. Ky është një hap i parë që kemi nisur drejt kësaj iniciative dhe sigurisht në të ardhmen do të vazhdojmë ta pasurojmë edhe më tej me shkëmbime edhe ndarje të informacionit, ngritje të njohurive, të vetëdijes nga të gjitha palët, përfshirë ne, profesionistët e mandatuar, mediat, pra secili partner që punon edhe që mund të kontribuojë në këtë drejtim. Ndërsa shumë shpesh keni pasur vërejtje karshi edhe medjave, ku kanë pasqyruar raste të ndryshme, ku janë cënuar fëmijët, mirë po duke raportuar, kanë cënuar mbasa edhe më shumë të drejtën e tyre. Do të jenë në diskutim edhe këto tema, sot? Raportimi i drejtë dhe në mënyrë edhe... Raportimi e vërtet, raportimi etik, ose respektimi i parimeve etike gjatë raportimit për fëmijë, do tjetë edhe fokusi ditës sotme, do të mundohemi që bashkarisht të shikojmë cilat format të raportimit janë korrekte dhe cilat format të raportimit pavarësisht qëllimit mirë, që unë po e potencoj është shumë e rëndësishme që me të vërtet të targetojmë situata, fenomene, dukurit, i sjellim ato në vëmendje, pasi janë fenomene që kanë ekzistuar gjithmonë, po pikërisht për shkak të ndoshta dhe stigmave të ndryshme apo për shkak se kanë mbetur brenda komunitetit, ato nuk janë përcjell më tej. Por kjo do të jetë dhe një nga temat e diskutimit të ditës sotme për të evidentuar bashkarisht se cila formë është ajo që me të vërtet nxjerr fenomenin në pa, edhe bën thirrje për zgjidhjet më njëherëshme, bën apel për ndërmarrje të iniciativave, ndërmarrje të veprimeve nga institucionet që janë të mandatuara për ta bërë këtë, por në anën tjetër dhe nuk dëmton fëmijën deri në 18 vjeç flasim gjithmonë. Nuk e dëmton fëmijën, nuk e dëmton imazhin, nuk publikon të dhënat që mund të kuptohet se kush është fëmia që ka psuar nga një dukuri apo nga një tjetër, në mënyrë që të mos e stigmatizojmë më tej rastin dhe në mënyrë që të mundsojmë që me të vërtetë ai fëmijë të arrit të marrë shërbimet e nevojshme për rehabilitim edhe reintegrim më pas. Dhe unë uroj shumë që vërtet kështu të ndodhë, sot të bisedohet gjatë e gjërë për gjithë këto tema, të cilat sigurisht prapë do t'je në interesin më të lartë të fëmijeve. Por këtë muajnë qëshorë, do t'a karakterizojnë edhe punëtori, konferenca e takimet të tjera? Besoj që po, në planifikime tona sigurisht ne kemi disa fusha me fokus më të veçantë. Ne përmendëm e diskutuam dhe pak më herët që nesër është dita botërore ndërkombëtare kundër punës së fëmijëve. Do të kemi një fokus dhe ndaj asaj. Doja vetëm përmendja dhe faktin që gjatë kësaj jave, për të shënuar këtë ditë, ne si koalicion kemi shtruar një kërkesë drejt Ministrisë së Arsimit, ku një sesion ditën e sotme të mundësohet në secilën shkollë shpjegimit ose prezantimit të punës së fëmijëve, punës rrezikshme, punës së rëndë të fëmijëve, për të nisur kështu po them atë që e përmenda edhe më herët, vetëdijesimin prej vetë fëmijëve për të njohur se cila është puna që nuk duhet bërë nga fëmijët, edhe për të nxitur raportimin e rasteve të tilla. Më pas edhe gjatë në vazhdimsi gjatë muajit do të kemi aktivitete të tjera, një fokus të veçantë kemi edhe tek fëmijëria e hershme, sidomos me fokus në grupmoshën parashkollore. Do të kemi evente, webinare të ndryshme, kemi nisur me një seri të tillë të webinareve dhe gjatë qershorit, muajit qershor, besoj që do të vazhdojmë me të tilla të ngjashme, ku aty ndihmojmë profesionistët që punojnë me këtë grup mosh të fëmijëve për të bërë një punë më efektive me ta, pasi konsiderojmë që me të vërtet kjo grup mosh hedh ato bazat edhe themelet e një zhvillimi më të shëndetshëm më tej. Faleminderit shumë. Uroj edhe njëherë, shpresoj që gjithçka që farë keni planifikuar të ndodhë dhe të realizohet sa më shpejt që është mundur, gjithmonë në interesin më të lartë të fëmijëve.
Faleminderit dhe nga ju, edhe shpresojmë që dhe në iniciativa tjera do të jemi sërish bashkë për të përcjell gjitha përpjekjet që bashkarisht po i bëjmë në interes më të mirë të fëmijëve dhe në përpjekjet tona për të mundësuar një zhvillim, rritje dhe edukim të denjë për ta. Gjithsesi, ndërsa mua jap fjalën atyre në studio, sepse unë do të qëndroj në këtë punëtori, të shof çfarë edhe të diskutojmë së bashku edhe mbase t'jap edhe kontributin tim, sepse ka vite vite që përcjell këtë aktivitetet për fëmijë, gjithçka çfarë ndodh në dëshirën time gjithmonë kanë qenë fëmijët për të përcjell ngjarje dhe për të vënë pa tema të ndryshme që kanë të bëjnë gjithsesi për më të mirën e fëmijëve. Po sa po dëgjojmë në studio. Po dëgjoni dhe ne këtu ku do të mbahet kjo punëtori, po? Po dëgjohemi, ne të falenderojmë për këtë lidhje, jemi krejt minutat e fundit, pun të mbarë edhe ty, pasi që je pjesë e kësaj punëtorie, ku pa dyshim që do t'japësh kontributin tënd, bazë për vojës që ke pasë shumë vjeqare me fëmijët dhe raportimin për fëmijët. Ne bashkë do të shihemi pak më vonë.